Të gjitha yryet e palateve në lagjet 11 janari dhe Beslidhja në Lezhë janë bllokuar për disa orë si pasojë rreshjeve të shumta të shiut dhe përmbytjes që shkaktuan ato. Niveli ujit shkoi deri në 50 cm, ku si pasojë u kriju anomali në qarkullimin e banorëve dhe automjeteve. Edhe aksi që lidh Lezhën me Shëngjinën është bllokuar për disa minuta pasi niveli ujit ka qenë tepër i lartë dhe lëvizja e mjeteve ka qenë e pamundur. Ata shprehen se kjo situatë përsëritet sa herë që ka rreshë shiu. Kësaj situate të rëndë krijuar në Lezhë u shtua edhe mungesa e energjisë elektrike, ku si pasojë mos funksionimit të tyre nuk kryhet rreshja e ujit nga lagjet e qytetit. Kjo është vetëm fillimi i sezonit me rreshë shiu, çka do të thotë se Lezhë edhe këtë dimër sa herë që do të ketë rreshë, do të jetë e përmbytur.